Kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për prizren Natim Bajxhaku ka thënë se fitoria i duhet për ta mundur të keqen dhe për t'ia kthyer prizrenit dinitetin e nëpërkëmbër nga keqçeverisja e atyre që do t'i largojë me votë me 22 tetor. Ai ka falendëruar veprimtarët e simpatizantë të Lidhjes Demokratike të Kosovës në fshatat Malësie Re dhe në Lutukullav dhe u ka thënë se nuk e dua pushtetin për Lidhjen Demokratike të Kosovës, as për veten time, e dua për t'ju shërbyer mirë e me nder gjithë qytetarëve të komunës së Prizrenit pa dallim etnie, religjioni e regjioni se ku jetojnë ata. Do të punojmë të angazhohemi maksimalisht për jetë më të mirë, më të dinitetshme, për të gjithë qytetarët, për të tashmen e për të gjitha moshat, për fëmijët tanë dhe për të ardhmen e tyre, u ka thënë simpatizantëve dhe antarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kandidati Bajxhaku. Ndërsa dhe kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ista Mustafa, deputeti Haxhi Avdyli dhe stafi i tij zgjedhor, kanë qëndruar edhe në Piranë ku kanë folur për Lidhjen Demokratike të Kosovës, për kandidatin Bajxhaku, pse duhet të votohet ai, dhe me këtë rast Hatim Bajxhaku ka thënë se unë duhet të udhëheq prizrenin sepse tani më kam besimin e qytetarëve.